Pas vizitës që kisha në Washington DC dhe në Bruxelles, sot kam arritur në Zambi. Kisha një takim shumë të mirë me ministrin e punëve të jashtme të Zambisë. E informova ministrin për zhvillimet kryesore në Republikën e Kosovës, si dhe ja dorëzova zyrtarisht kërkesën për njohjen e Kosovës. Jam më së sigurt që ky vend do të merr një vendim pozitiv për njohjen e Kosovës. I'll table this issue before cabinet, where they are, that's the highest organ in government, where the issue will be obviously discussed extensively. And I'm hoping for the best, that when all the issues are tabled, you know, it may result in a positive decision.